Hec pak tu. Shut. Hec. Shut. Urdhno, urdhno. Shuj tashti. Urdhno. Veç pak, zoti, më falni. Cili pishtin të karre? Kallzoj policit cili pishtin të karre? Naim? Pse be burrë, qysh bre këngëtari thun vetit me dal me rreh çikën te shkolla aty? Jo, mërën, jo. Kush e ka rreh këto? Po kjo tha mësuese, tha, është tani mësues pak i shkurt, tha flokët e rame, shto tha këngëtar është, qysh bën Naim? Këngëtar edhe flokët e rame, po veç mësusja. Po, ja, mësues, a të ka rreh kjo, më i kallzo mu një herë. Jo, A, a, Profesor, profesor, mos e të tash, ja tash jemi policin, profesor i muzikës i thun vetit këngëtar po, me orë shika mua në kun polici se e ke rreh nxonësen, po orë më profesor? A është të vërtet se e ke rreh nxonësen? A tha merr me që kom rreh unë? Po është, kjo ka ardhur në kun polici, zotni. Jo, jo, unë se kom rreh, po kjo e ka rreh vetë vetë vetë. E pse kjo ka rreh vetën? Se nuk mësojnë. Ah, e kur nuk rreh, kur nuk mëson rrehni. Rrehni. Do do të fëmin do të më rreh thu për thonë deti më shton pik pik. Ja, ja, more. Ja. Po, me rreh, po. Ja, se zonca tun pa i rreh ka pak me thu për zban. Jo mi rreh, po me mua çka kisha bën, jo ty se kanë këto edhe ti, po me mua çka kisha bën noizin mi mësu një javë ditë. Hajde po, se s'ka rreh profesore, ke rreh veten, se nuk ke mësu, vetë i ki faje. Unë jam e qartë njeri për muzikun, ta kalli njeri, shumë mirë knaj njeri. S'ke mësu, pa paku. Ti pe kallshe, do më thonë ti ku ke e oft. Op njeri. Ani që ku ki profesorin, që ku e ki mundësin, hajde pra në shtu, nisja pytu është ashtë, neshe ki muzik, nisja pytu, kallzoj profesorit edhe mu, cila është simfonia e pestë e Beethovenit? Simfonia e pestë e Beethovenit është njeri do t'i kallim fitilat e llamës. Kjo është simfonia 4, e pesta është kjo konga mec, a dashni, dashni e vjetër. Kjo. Për pak! Jo për pak, po për shumë. Gjys. Hajt për shembull një pyetje tjetër. Kur ki profesorin, pyetu, prej kohët e ka prejardhjen Beethoveni, kallzoj mësuesit. Beethoveni njeri pi mushtishtet. Me pas Beethoveni prejardhjen pi mushtishtit, Mozarti ku ka i Fushë Kosovës, pra, në qysh po thu ti. Qysh pi mushtishtit, ku kini? O njeri, a din me qëta vesh një e ku një qëtu Naim Abazin kur ka thonë emision kejt këngëtarët e mdhaj vin pi mushtishtit njeri. Oj, le marë dresën Naim Abazi ka pas fjalën për këngëtarët të Kosovës, po hek lagoj, për shka të ka rreh këty, hajt për shka të pas ka rreh. O njeri kur gjo, dole mu pyet me not Ka po ba njeri. njeri, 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 100 herë më thonë njeri, njeri. Shkon ke fjalë kështu. Kur gjo njeri, trend është njeri. Shka është? Trend njeri, o. Po? Op njeri edhe kum dal mu pyet për not njeri, edhe shumë mirë njeri, a kum knu dy hite njeri, kum kall bli kit klasa janë çu tu kcy njeri. A di far atmosfere u bo? Ky maini. Mos skaj, mos kine. Qysh, vetë ka qitë me knu dhe të ka rreh, a? Op njeri. E, pa, a ki ditë me knu, a ki kall atmosfera, a knu e në kongë të mirë shka? Dy hite njeri kum knu, qysh s'kum knu? Jo, dy hite pra në boll ti. Hajt, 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 ngojnë profesori, po të nim të tona din me knu, hajt. Cilën kongë ki knu? Po shtu pra, në cilën kongë? Jo, njeri kam emocione këtë gjë edhe këta kejt këngëtar janë. Hes për ti sa grima emocione, mos më shërdoj, ndash me marrë njotën. Hajt. Profesorit, kqyr, hajt, nisja kongë. Kongën e para, po? Po. Vetëm a po m'han, vetëm, vetëm a po m'han. Unë jam shumë haj, shpia jam e s'ka tavan. Vetëm a po m'han, vetëm, vetëm a po m'han. O dresh, o dresh, o dresh, shkon kjo kongë kështu, shkon kjo kongë kështu. Hit njeri është. A e din çfarë seni fort është kitë nëpër klaba janë të lëshu njeri. Me po me kon hit e këndon mamuti. Po kush? Po kush ka njeri mamuti nëpër klaba dhe ti më Mos vaj gore. Në e kongë, a ki edhe në kongë tjetër, cilën kongë ki bërë? O, pe vaj u konë he. He, cilën, hajt një, hajt. U, qka e kom bipt mirë, shumë dim me dritë, za unë shumë dim me dritë. U, qa e kom bipt mirë, shumë dim me dritë, zamër shumë dim me dritë. Dridhe! Mos e dridh! Jo, mos e dridh, dridh, të thonë. Shkon kjo kongë, kush e këndon këtë kongë? Uuu. Njeri, që jeta e kënona dhe kjo, din çfarë hiti u ko njeri kur e ka bu me Geti, njeri me tingullin e trend. Shumë pa të dhezë njeri edhe nëpër klaba ala e lëshojnë njeri qëtë kongë. Çiljeta? Op. Çiljeta ka knu qëtë kongë edhe këtë ka knu njësha? Op. E vallahi ky pas afojt. Ja. Unë me pakon për Çiljetën, jo nesh, po pesë edhe pak të më dy. Ja, ja, ja. Ja, bëngëm. Fifi. Mos më lazrë këto. Çka e këto kongë u të bo kështu? Me shku me kop librin, me mësu mirë, atë nuk piskatas profesorët ta shet notën e mirë, javën e ardhshme pytesh. Hec në shtëpi. Op njeri veç, veç loth njeri me to, se kjo është danger njeri. Nuk u danger profesor, është hajte mos kider. Hec ti. Mos kider. Hec. Loth njeri me to, loth! Hajt, hajt, hajt. hajt. Hajt ishmi njeri! E hangsh. Hec. Unë me pakon për Çiljetën, jo nesh, po pesë edhe pak të më dy. Jo, jo, jo. Jo, bëngëm. Fifi. Mos më lazrë këto. Çka e këto kongë u të bo kështu? Me shku me kop librin, me mësu mirë, atë nuk piskatas profesorët ta shet notën e mirë, javën e ardhshme pytesh. Hec në shtëpi. Op njeri veç, veç loth njeri me to, se kjo është danger njeri. Nuk u danger profesor, është hajte mos kider. Hec ti. Mos kider. Hec. Loth njeri me to, loth! Hajt, hajt, hajt. hajt. Hajt ishmi njeri! E hangsh. Hec. Po ne, Është edhe ajo. danger, shkon danger. Profesor. A profesor është apo? Po. Po vallahi janë trenu fëmijë. Veç në tjetër e non. Pi për mos e ta? Po. Po. Vish pasha zotë ku ta kqysh non tjetër. A di se po jo me kqyr pi qësaj anë, pi pi kësaj anë tjetër. Po. Ku ta kqysh nuk kanë faj shumë fëmija. Jo, de. Jo, Mahmut Ferati është këngëtori i parë në Kosovë se i ka bo disa këngëtorëve. Dis. Dis, i ke shkoj këngëtor. Që ku është njeri i parë para 20 vjetëve, Shyrete Belulit thoj ke, oh, ti unë e vi mas teje, ti je e bukur, ti je ashtu, ti je kështu. Atë Shyrete ja kthej ke ti për mua je kështu, ti je kështu. Dis ti bon, pisha të heshët ja ka nis. Kam nijet se edhe i gabim e ka bon profesor, nashta ishalla jo, nashta është rren. Kam nis se ka hin në klik të baba Starsall. A është e vërteta? A ki bashkëpunu me baba Stars ata? Jo, Si ku. baba. Po ky baba ta Starsat për rreth. Po për rrethit. Nështë e vjerova ma vonë. Ky është sikur Stivi, a di Visari, edhe ai tjetri Kozmani e shesha në atë kongën se hypin maje kulmit shtëpisë, kështu të nej, knena deshte thon, Mahmut Ferati është shmek, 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 shmek. Tash ko ka bo dhe që kjo e ma za ma keq. A bash me më thonë dikush, a do me ta falë krejt Prishtinën, a me po Mahmut Feratin tek nuk kongën e tunës, tham, ja, Mahmut Ferati do me kënu Ja. kongën e tunës. Për zotë për! Ja, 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 jo krejt kongën, jo krejt kongën, veç atë skerin kur të shtrihet tuma. Veç e po. Ja, ja. Po më doket, po më doket për shumë Mahmut Feratin i shtrim që shtu, e të rre sa të mujt kamermanin, a të rre nej sa të rre nej, sa të mund. A, për arsimtar, është për arsimtar do të më dhon dorën, do të më dhon dorën, se ishte pasamet pak. A ban, mos është e PDK-s kjo motra, Po. deputete. A ka mundësi vish një pyetje? Seriozisht. Mos o kon edhe koha e bisedimeve, shtash edhe o kon koha e marrëveshjes me Serbinë. Derisa më ta bën një pyetje të lidhje bashkë me marrëveshje. Çfarë mendimi ka PDK-ja me silikonin? Sënë. E, kjo ke pyetje surprizë. Pyetje, ani, ani, s'ka lidhje, megjithatë. Ta më nuk përgatita me të dhoni përgjigje kështu me të vërtet serioze, e më ndrove krejt komplet kontekstin. Jo, po s'po përdorin Këtë silikon relacion, ata. Hasimi ë, hala nuk u bë për silikon. Jo Mitrovica. I po. nderuar Apo- aktor, Ja Mitrovica, po. Nuk e kena këtë relacion akoma, Partia Demokratike me silikon, s'kena ndërtu kësi Ja, ja, relacione. Qeveria ka punu, ja ha zemrën qeverisë teme unë për këtë punë, Zote bekof qeverinë, Zote bekof Kosovën, Zote bekof Mitrovicën.